Sot, mendoj se duhet të ndjehemi krenarë dhe të privilegjuar që jemi pjesë e kësaj organizate, që në 103 vjet i ka dhënë tonin e duhur forcimit të shtetit, në të gjitha periudhat e etapat që ka kaluar, duke kërkuar gjithnjë nga vetja standarde të larta në fushën e sigurisë së rendit publik në shërbim të qytetarëve të saj. Sigurisht që ka akoma shumë punë për të bërë dhe për të ndryshuar. Rruga e vështirë në luftë kundër krimit ecën paralelisht me intensitetin kundër saj e me perfeksionin e funksionimit të strukturave të policisë. Në këtë rrugë të gjatë dhe të vështirë, punojësit e policisë u janë dashur të bëjnë shumë mund të sakrifica, deri në atë më ekstrem, dhënien e jetës së tyre. Kjo fest është një ditë e cila kërkon gjithashtu të reflektojmë mbi sfidat që na paraqiten përpara për përmirësimin e cilësisë së shërbimit ndaj komunitetit, duke orientuar nga nevojat dhe kërkesat e tij, përmirësimin e performancës policore nëpërmjet arritjes së standardeve bashkohore dhe përdorimit teknologjive dhe formave më të përparuara për krijimin e mjedisi sa më të sigurt për shoqërinë shqiptare. Policia e shtetit do të vazhdojë të realizojë më shumë se kurrë me përkushtim dhe devotshmëri përmbushjen e misionit fisnik për mbrojtjen e jetës dhe pronës të qytetarëve, për garantimin e rendit dhe funksionimin normal të shtetit. Në luftë të pakursyer me tolerancë zero kundër krimit, në përputhje me ligjin duke respektuar liritë dhe drejtat e njeriut, si dhe parimet kushtetuese të shtetit juridik.